historinë dhe nuk arrinin dot ta kuptonin si kishte ardhur ajo. Por Barcelona ka rol në shpëtimin tuaj si individ, Jo, ishe i shpëtuar tashmë. Ishte shpëtuar. Po që atje është, ju thash, që ka ato të mirat e veta, që e përmenda që pare. Po, ndërkaq, Barcelona, çfarë ndikimi ka ke ju? Apo tani kollaj ju mund ta ndryshonit me Shqipërinë, mund të vinit kollaj dhe thoshit do kthej. Apo jo? Po, do ta fillojnë këtu jetën pastaj nga e para. Më thënë, unë vi her pas herë, po duhet ta filloja nga e para, nëse do vi. Po ju ndoshta do vi dikur, nuk e di. Jo, ju shikojt shumë të përfshirë në her pas here, domethënë me librat, me nevojën për të qenë pjesë, do ju e doni Shqipërinë, nuk keni. Po, mundësitë e komunikimit sot janë të tilla që mund të i çon librin, mund të e boton këtu, s'ka problem, ose mund të dalësh dhe në mund të japësh intervista duke qenë atje, mund të shosh artikuj, nuk ka asnjë kufizim nga kjo anë për kthimet e këto gjëra. Pastaj fakti që thash vi prej këtej, po jam atje, kjo pastaj është e natyrshme që unë të përkthej edhe ose të sjell njerëz këtu prandej, të çoj atje njerëz prej këtej. Njerëzit me cilin ju komunikoni tani që jeni në punën tuaj, shkrimtarët që përktheni, njerëzit me cilin rrini, e dini historinë tuaj? Po e din. E din. Po. Kanë kuriozitet apo kanë kujdes që të mos e prekin? Po edhe kanë kuriozitet. Edhe kanë shkruar disa prej tyre. Javier Cercas, për shembull. Po. Kur botova një roman në Spanjë, më thënë para disa vjetësh, ai bëri në El País, gazetë kryesore, bëri një shkrim dhe foli dhe për historinë time. Se interesante. Ju e sollët Cercas në Tiranë? E kam sjell 2 herë. Në një prej herëve, unë e kam intervistuar, kemi qenë bashkë. Po. Dhe ai tha një gjë që unë s'harroj kur, në lidhje me nevojën që njerëzit që janë nëpër rrugë, nuk e kuptoj pse nuk i ngjiten malit. Ç'bëjnë që nuk i ngjiten nëpër mal? Këtë gjë e kam kuptuar kur pallatet filluan ta mbulojnë Dajtin. Dhe unë atëherë fillova ndjej nevojën që ta shikoj më spari dhe pastaj edhe ta hec. Kjo është një gjë që se kuptojmë kur e kemi. Dhe një prej arsyeve që shumë spanjoll erdhën këtu, shumë shkrimtar jeni ju me faktin që i përkthyet në shqipen që duam. Kjo nuk ju pengoj për të shkruar libra tuaj, fakti që përktheni. Jo, s'pak. Fare. Gjërat ndryshme, jo, s'ka pse të më pengoj. Ju po shkruani përsëri tani? Tani në këtë moment jo. Jo, ky është libri. Ky është, po, Për cilin tani do. Po, kjo besoj është intervista e parë, do pasohet nga të tjera. Çfarë do thonit ju vetë për këtë libër, pa ju pyetur? Si doja tregonit një njeriu? Do t'i thosha atë që është tregimi i Borgesit, të cilin Bertolucci e ka shndruar në vepër kinematografike, dhe pastaj unë, duke i bërë si me thënë një ekranizim të lirë, pastaj unë i kam bërë një letrarizim të lirë filmit të Bertolucci që ka brenda tregimin e Borgesit. Më thënë, kaq do t'i thosha në përgjithësi, dhe kaq them. Pastaj le ta lexojnë si duan. Ose do thosha natyrisht ka ngjarje që ajo që tregohet në qoftë në tregimin e Borgesit, që rrëfehet, qoftë në tregimin e Borgesit, qoftë në filmin e Bertolucci, ka paralele me ngjarje reale në jetën në historinë e Shqipërisë, të cilat i kam përfshirë, siç folëm që pare. Përfshirë dhe përjetuar. Më tepër janë paralelizm, nuk janë përjetuar. Ato janë historia e Ramize Gjerbres dhe ajo e Mustafa Gjenishit. Po. Ku që ka ndodhur para se unë të linja. Jo, po flas për internimin. Internimi nuk ka lidhje me tregimin e Borgesit dhe me filmin e Bertolucci. Është pjesë që përfshihet në këtë historinë që kam trilluar unë, si me thënë. Se ka shumë gjëra që natyrisht nuk janë as e njëri as e tjetri. Pra nuk është një libër i thjeshtë, me pak fjalë. Nuk mund të themi që ky është një libër i thjeshtë, që ti merre, lexoje brenda një nate dhe okay, pastaj do ta lësh në bibliotekë. Ky është një libër që do vëmendje për ta lexuar, do kulturë, do duhet i kesh parë gjëra për cilën ju flisni, edhe do çfarë tjetër? Këto që thatë ju, besoj, janë mëse të mjaftueshme.
Dua të rikthejmë dhe pak në këtë moment që po kalon Shqipëria, bota, nuk e di si është në Spanjë, për shembull, ka një vëmendje ndaj çfarë po ndodh, cila është vëmendja, se në Shqipëri ne jemi popull politik, flasim të gjithë për Trumpin. Për çfarë po ndodh në botë, po sigurisht që ka. Spanja ka këtë. Po, sigurisht që ka. Të paktën në media shoh, domethënë po edhe në njerëzit, ndonjëherë dëgjoj edhe në kafe dhe nga njerëz të thjeshtë. Që ka një shqetësim. Gjëja për cilën tani po flitet shumë në Shqipëri është lufta. Njerëzit flasin për luftën me normalitet dhe thonë që shumë prej gjërave të dikurshme, dhe madje e shoh njerëz që intervistoj, duheshin bërë. Më thënë armët, armatimi, ushtria, komandimi, gjithçka. Dhe prandaj thash faktin që në të gjitha këto intervista që unë po marr përmendet babai juaj edhe roli i tij në atë që quaj diktaturë në Shqipëri, por që quaj edhe ndërtimi i një shteti. Ju duket kjo një lloj dëshire që kanë njerëzit për të marrë me llafe? Pse e bëjnë këtë shqiptarët, që rikthehen në kohë dhe thonë që po, ajo kohë ishte... Po ka njerëz që kanë nostalgji për atë kohë, ndoshta edhe nga zhgënjimi që ndjejnë, domethënë, prej kohës tanishme, prej kohëve të sotme, por edhe nga harrimi, mund jetë, po edhe në një farë lidhje ndoshta edhe ideologjike që mund ta kenë të trashëguar, të përcjellë nga prindja apo nga gjyshi, apo më thënë varet se nga vinë këta njerëz. Nuk besoj të jenë nga ata që kanë vuajtur. Po. Do të thënë njëri që ka vuajtur kur, nuk do thoshte që bunkerët duheshin, që armatimi duhej, ai s'do fliste. Jo, është tjetër gjë. Bunkerët është tjetër gjë, ka të bëjë me atë delirin e autoizolimit. Edhe armatimi që këtë, do të thënë, Shqipëria do përballonte një sulm të një kohëshëm të NATO-s e Traktatit të Varshavës. Ajo është një, edhe për të krijuar një lloj psikoze, po edhe për të induktuar vetes një lloj psikoze, do thosha unë. Po sigurisht një vend duhet të armatohet, po atëherë ishin kushte krejtësisht të tjera, nuk ishte Shqipëria, domethënë që do përleshej me NATO-n e me Traktatin e Varshavës, nuk ishte tjetër konjunkturë. Kurse tani Shqipëria është në NATO, po është tani problemi është i armatosjes së Europës. Ju duket sikur po rikthehet një kohë, domethënë sikur po dëgjon një lajm që ke pas dëgjuar para shumë vitesh, sikur je një i rilindur në një trup tjetër dhe po jeton një kohë armatimesh. Çfarë përjetimi keni ju kur dëgjoni? Më tepër se sa atë kohë, domethënë të armatimit në kohën e komunizmit, më tepër më çon në një kohë historike më të hershme që unë nuk e kam jetuar, në vitet 20-30 shekullit të kaluar. Jo në Shqipëri, kudo? Në Europë. Në Europë. Po. E ndjeni, domethënë. Po, është evidente, nuk është, domethënë është me gjërat që thuan nga Shtëpia e Bardhë sot, me përkrajen që kanë dhe me rritjen e partive, domethënë fashiste, neofashiste në Europë, me simpatin që kanë një pjesë e këtyre, domethënë partive neofashiste, për një autokrat si Putini, për shembull. Është janë kohë të vështira për demokracinë. Për shembull, mbyllet zëri i Amerikës. Si vjen kjo për ju? Si lejnë? Po, edhe kjo është një shenjë që është fundi i një kohe, domethënë. Dhe kjo dëmton dhe Amerikën shumë, se forca e Amerikës nuk është vetëm fuqia ushtarake. Amerika sa luftra ka humbur me shtete shumë më të vogla. Është ajo që quhet soft power, domethënë fuqia të rreqësi që ka, që është dhe Hollywoodi, është Broadway, janë shumë gjëra, domethënë që e të rriqnin. Është edhe mirëqenia, është edhe kultura, gjitha këto. Si mund të vinim në këtë ditë? Mënyra e jetesës amerikane. Si u erdhët në këtë ditë? Ky është muhabet i gjatë, ky donte një emision tjetër. Me dy fjalë do thosha që është po ajo që po ndodh jo vetëm në Amerikë, edhe është kudo sot që fryn një erë e tillë. Mendoj që kjo vjen pikërisht nga ajo që quhet neoliberalizëm, domethënë tkurrja e shtetit mirëqenies dhe si thua një lloj çrregullimi i tregut dhe një shpërndarje e padrejtë e pasurisë. Ju jeni majt? Po. Po jo i majt si Partia Socialiste. Partia Socialiste s'ka asgjë majt. Çfarë ka Partia Socialiste? Partia Socialiste është një parti neoliberale si të tjera, domethënë. Si që të tjera, dhe i përshtatet kohës. Nuk ka shumë ndryshim nga PD-ja në këtë drejtim. Nuk. Kurse socialdemokracia skandinave për shembull është krejt tjetër gjë. Në Spanjë për shembull janë
të majt? Po është Partia Socialiste, pastaj ka parti që janë më të majta, se Partia Socialiste janë në koalicion me të. Sot. Ju keni njohur personazhet nga afër, personazhet që dominojnë politikën shqiptare, si Berishën edhe Ramën, besoj. Po, e kam njohur. Besoj më shumë Ramën. Po. Ka ndryshuar shumë? Si? Ka ndryshuar shumë? Po, pushteti ndryshon, sigurisht. Kjo siç duket është, që pushteti ndryshon, njerëzit e takoni përsëri Ramën. Ka ca kohë se kam takuar. Ndërsa Berishën? Berishën e kam takuar në fillim kur dola nga burgu, në Tenjishin, kam takuar 1-2 herë, ishte lideri i opozitës në atë kohë. Edhe kaq, nuk është se mbajtet më rëdhane, përsa kohë në 97-a ishte një për arsyeve që... Po as më përpara, domethënë nuk e kam, mbas në Tenjishit nuk e kam takuar më. Shtu Tirana, si është? Shqipëria, si është? Tash edhe kjo don të njohur ti. Po ju sa erdhën nga, ju tani keni ardhur, ju dy keni ardhur praktikisht, edhe kjo Shqipëria sikur ndryshon me ditë. Ka gjëra që janë më mirë, ka gjëra që janë më keq. Ka një lloj sistemimi të qytetit, të qendrës, një lloj glamori, ka më shumë drita, rrugët më të mira, po nga ana tjetër janë këto kullat që janë krejt, janë absurde. Janë absurde, janë të frikshme. Të frikshme. Të frikshme, ja. Po, kur shoh ato mendoj për Serkasin që thot lidhjen me Dajtin. Ndërkohë, edhe kjo do një emision tjetër, po unë po e bëj si pyetje, është në burg një djalë i cili drejtoi Bashkinë e Tiranës dhe lideri i opozitës Berisha e përmend gjithmonë fatin e tij si një fat të ngjashëm me të babait tuaj. Po, s'ka lidhje fare, është tjetër situatë dhe të tjera shkaqe janë këto. Po i ç'bëj dhe kthehem te kaluara edhe për një gabim të madh në fakt, po duke ditur sa ju doni të dini që e ndiqni këtë ekran, po nuk mund të bësh pyetje që duke bezdisur, kjo është e qartë. Dhe për më tepër kur ftesa është për një libër. Po ne gjejmë mundësinë për ta përdorur edhe letërsinë për të folur për realitetin. Po letërsia në fakt nuk ka lidhje me realitetin. Çfarë është letërsia? Çfarë është letërsia? Letërsia në radhë të parë nuk është që pasqyron realitetin, po e merr realitetin si pretekst dhe bën një parodi të realitetit. Letërsia është kërkimi i qenies, i misterit të qenies. I misterit të shpirtit njerëzor dhe i qenies si të tillë. Duke lexuar dhe shkruar, e keni gjetur ju? Duke lexuar dhe shkruar, ju e keni gjetur misterin? Ai nuk gjendet asnjëherë. Ai në një farë mënyrë përjetohet. Mund të thuash. Nuk mund të gjendet në mënyrë që ta shprehesh me fjalë, thuash që është kështu, është kjo, është kjo. Përveç se duke shkruar një libër tjetër. Më thënë, e rëndësishme është rruga, ajo është ajo që na knaq, që na mbush, që na pëlqen. Shkrimtarët që ju tani pëlqeni? Librat që ju po lexoni? Rilexova një libër Danilo Kishit tani, një varr për Boris Davidovicin. Ju rikthyet? Po. Për ndonjë arsye të veçantë? Për të tretën herë. Për tretën herë? Po. Po është arsye doja të lexoj një libër të mirë dhe rilexova. E njëkohësisht tani jam duke dhënë një seri leksionesh në Universitetin Mesdhetar, politika dhe letërsia moderne, dhe një nga autorët për cilë do flasë është Danilo Kishi, por jo konkretisht për këtë libër. Në universitetin në Shqipëri? Si? Mësime në Shqipëri? Po jap leksionin e një nga Universitetit Mesdhetar. Dëgjojnë për letërsinë të rinjt e TikTokut? Ata janë të vëmendshëm, ata që vinë në kursin tim janë të vëmendshëm, që vinë leksionet e mia. Kanë pyetje? Po, sot kishte pyetje, ishin interesante. Për letërsinë vetë? Më tepër ishin përgjigje që i bëri një profesor, se sa pyetje. Po kishin të bërë me estetikën më tepër. Më thënë janë të vëmendshëm, ndryshe shpendojmë ne që rinia e TikTokut e zhurmave, ata njerëz që ju keni student, ata që kanë ardhur atje janë të vëmendshëm. Të vëmendshëm. Ose interesante. Ju falenderoj shumë për këtë. Faleminderit juve që më ftuat. Faleminderit dhe ju uroj shumë fat librit tuaj. Faleminderit. Ky është libri, është Merimanga dhe Pasdekja. Uroj që ta merrni dhe ta shijoni. Faleminderit.